E di që kjo përgjigje jam për dëj preke i bën nervoz, ama unë e kom net me fol ato që e menoj. Që ky komentuesi po thotë e Vladi më ta bo çka me bo, qysh me lan. O pa marr parasysh be edhe ne Vlad e pash një ditë lodhë shpitina, nuk mundesh be me sakrifiku jetën tënd gjithmonë të munu mu përpjek me ndryshu ato kur ai s'ndryshon. Edhe këqyr mos është gabimi te ti, se fatkeqësisht nëpër familjet tona i kena mësu fëmijën shembull mi trajtu si mret, i ka bo nashta 20 vjet, 30 vjet, hala s'punon kërkun, tu e mojt nona dhe baba tu u çu në dy ditë saj, ja u lyp 2 euro për një paqet duhan, ja nis piskate e bën hallakom te shtëpia. Tani vëlla kuku qa po na bën, hala s'gjet punë. Jo, te ti o fajtor se tu i thon lese unë të moj mos kështu a ne tu e trajtu si bebën hala. Që të vëlla në vend vetin, kallze e udhën hej, i ke bo vjet, dil, ndrysho, gjallno, puno për veti. Që të dhe në banesë zve se tash po ka sa dush, e shpia sa dush, e she qysh ndryshon ai, e she qysh gjon punë ai. Po sa t'ka ty rrëktar, ai kur s'ka me ndryshu.